Ore, nuk e di Në për çfarë. qyteti. Ore, Ore, mrena ishte për me. shqiptar. Ore, nuk e di a këtu a jashtë, po e kishin kap, ishte shqiptar, shqiptar. E kishin kap, i kishin, ai bërtiste se si i thoshte emrin atij çunit, "Lutem mos", Ulqin thon. "Lutem mos më gjuj ma." E kishin therë mër burr. Qa bëhet kështu, prandaj nuk Esër mosën e kot nuk ka therë kur shkotër, jo. Po prandaj pra ja, o Kosta, ka dikush problemi me ty? Ta thotina. Gja. Unë për shemë a ditë bashkë me ty, ishe ti, a ishën fole, kesh, thash o Kozak, po sholle theti o Tina, unë të birop. Unë pranaj nuk du probleme o zemra, jo se kam frikë. A në frika cogë, është. Nuk ka lidhje për frikë o zemra. A vdiq? Mi më varet qa ka bo tani e prapë. ka se therë po e pra, kujt e po, byllën vdiq, s'fal vdiq. kur sot ere. Pranaj janë i këto gangsterat e TikTokut, ti Kozak, mos e kruj shumë me njerëzit i ro. Unë ja qi rëp në Da pjellë më majnë qirop, kari. ti qirop, vje tjetrit kapet, po bëllë rri rahatere. Majnë karin rëp. Për O, desa ti shoh çuna. punët e mia, unë si bikut në A qafë. jeni Kush për e në në qafë, butik? rëp tërë? O, po them, gjoj i këtë budallën se po të fletere. Ikim të Nana! Po shkuj, bro. Kush të rreti kështu? Është a gangster ai. O, zot, o dinaro! O dinaro! Jo ashtu se o turp. Të hoj, e, rrifi i qik babin se më ka shajt mu. Rrifi i qik babin. Rrife ba. O, no, na vetë sa i mirë është, A aj. po. A te ke dashuriti, mashallah. O nona, tani që do thosha unë... O ti, gjotinën. E, Gjotinën, Ika, a o, ti Kozak, kishin Ika, prej dhe me tu mu pritën, a gjo? Ik të rujtë zoti o figur. Ciao, ciao. O Qa ti thete? Kozak, o Kozak, gjoj e tinën, gjoj. O ti la qanë, qa o zemra. Gjoj e tinën, ati i kishin prej rrugën, tashi. Edhe unë, nuk bëj të gangsterën, vin tjetri, njani e kishe kap me i dorë, njani me i dorë e kishin rrëzu. Qa do bash ti më atë momente, o Kozak? Nuk ke qa ban, o vlla. Ore nuk E, ke. po shoku, po i rej njerëzve në qafë. Po kjo po, pra gjëna. është ti që sha njerëzit, mo shaj më ore, se da Unë ja hapë u shi ditën. motrën njerëzve që kanë punë me mu, ja u shi grat. Ma karin. Po dal me një më bërë Kozak më i madh se ti, qa do Maj bash? karin, maj karin, që të mbaj? Right. Ja u qi motra thëmë. Unë kam frikë për itën, prandaj s'u fusi unë në TikTok për shije me ju. A do me të marrë dadër, a ta marrim dadër Të këtë. realitetin, jo për frikë, po jam vetëm, jam viti mu në makinë me blindat e mu këto. E di që kam pas men me të botë jo nona. O je, ho. Nana. Me të thjerë, edhe me të qumë me i ven këshu në për egërsira. rë. Unë vdes, unë sa t'i shoh, jo të më qosh. O radio, përshëndetje! E, më na merr mu i këtë mu e këtë, gjoj që e këtë kozakën pyetja, t'ja do fishke Radio Perla. A shkon kështu në për emisionet, e? E di që është me të botë, me të marrë edhe me të A sulë qenë të malsore, qa lagjes. ti o zemër, jam mërzit me ty. Nuk kam kokë ti mu më ke mërzit. Kam, Ta kam marr- 4 ditë i Sa jashtë. lek don muj me të marrë dado më? Lera atë ti, mos e pi atë s'është për ty ajo. Sa lek don muj me të marrë dado, nona? 1500 euro muji. 1500 euro në muaj. Pa. Me sigurim apo pa sigurim? Komplet. Edhe dhomën time mundësisht. Po, 1500 euro. Pa. A bëhet me të pagu me aviona, t'ja pi avion në ditë? Jo, jo, atë ma e veti 70 euro avion. Ma e veti. Hiq 340 euro qiran, Qa zhurme pojnë pa lërë. Angjor. Oh, 1500, A si okej. gjo më i malsore nuk më ke bo Ore, gjo. gjoj minutë le malsorën s'na çave kari në burra, e tu ngjujër. Tani, tashme. po pranoj 1500, 200 euro bëhen minus se janë sigurimet, i bie 1300, dakord? 300 euro ke qiran e shtëpisë, që i bie 1000, dakord? Që qëra shtëpie, ke të këtu e? Bore, a do flesh tu? A do dhomën tate? Unë do fle me ty atje, unë do fle në shtëpi Po time. do kesh dhomën tate pra po, apo ti këtë qiraja? Nga 200 Ai ke- sigurimi, minus. 300 qiraja. Unë do më- unë do rri- unë do rri Ngelën TikTok të 1000. bëj zhurmë. 300 euro, Do rri TikTok. në gjok këtu, oh. 300 euro i ke minus ushqime, ngelen 700. 200 euro cigare, ngelen 500. 100 euro internet, ujë, drita, 400 euro në muj, i ke neto. Rob kur dush hajde. Po me, po me pas një dashno, të dashur e vija te shpia jote? Po ti si dhe jerë se e flasin. A kupton, si dhe jerë se flasin, këtu jena. Hajde na shifje ka afër. A e merr dot a se merr dot, pastaj na shif karakterin dhe Po pastaj. ke që të fle vetëm unë. Do ka dhe dashnor lesh verdhë. Të dashur se u shpreha keq. Imagjinohet marrësh këtë dado, më qia motrën. Kjo shihet para kalamajve, o plako. A kupton Ua. ça mund të Ua, bëjmë po. kjo? Pu, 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 pu. Dado kët, qia motrën. Ja qi rëp mund pi, bëhem dado vetë, ty s'të marr dado. Kesh dado kët, shkardhea motrën. Ajo është o plako me ja qi rëp vetës. Po pse o ti dadoja nuk do martohet si menon ti? Ore dado, ça dado, më, ku ke ftyrë ti për dado, më, me këtë ftyrë që ke ti s'je për dado, plako, s'ke formatin e dados. A dash dash. Po s'je për dado, o plako ti. Dado drun mall që ja rëp, tu majtë fëmijën. Të më të Shkardhea, shpi rëp. mallë? Prej tani të gjejmë një personazh tjetër, të ngatrojemi. Sì, Kozak, io ho comprato un altro orologio bellissimo, Kozak. Apri visto, Eh? apri visto. Lo vuoi vedere? Sì. Adesso? Adesso pra, regalo con me o scherzando? Regalo, Kozak, regalo. Apri, originale, re, no fake. Re. No fake, io non Apri metto visto, e, fake. e capa io ora originale. Regalo No, lei non per è- me. non l'ho comprato ora, ce l'ho da tanto tempo, è vecchio, ce l'ho Ora apri visto, ora. È casa o no? a casa, sì. Apri visto io. Vuoi vedere adesso? Ti e kapa i orë çuna, tani kështu thotë do ta jap. Lui regalo con me orologjo. Cartier, a ça është, a Rolex, a ku i shiva motrën. Më bari karin shyl është, pse mos ta marr. Do me heq filtrin nona, na qiu nonën. Është keq edhe më unë jam alamet. Jam me botoksa. Unë s'kam botoksa. Sa ditë ke pa u la o nona rot? Sa ditë në la, sa herë në ditë lahesh? Sa herë në muaj? Rëp, vje me këtë vakt u laua. Me të Vjen. lahem prap. Je, po jo, se s'jam vle me u la për ditë, mos ja shirë. Po për zotin për ditë lahem, se unë vapë nuk e unë, omre. Po çfarë budalle, po mos rrituar çu ujë të u la për ditë budallaqe. Minimumit lahesh një herë në javë, jem rregull. Lau tyne. Një herë në javë jem mirë, rëp, lau dielën në darkë ata. Ja, zot. Rania, lei, io parlo per lei, la vai la duce, eh, per 5 giorni, un giorno vai così. Hai capito? Ah, si fa la doccia una volta a settimana. Sì. E perché? Non gli piace l'acqua? O budalla, o budalla, psikopat, psikopat. Perché, si, aspetta, si thojnë kurcen ujin, aspetta. Non piace l'acqua. No. Ekonomi, ekonomi. No soldi, er. No soldi, economia, no soldi. no luce. No luce. Acqua. Eh, Acqua no niente. risparmia acqua. Risparmia, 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 ho capito. Fa bene, oggi l'acqua costa tanto, la luce costa tanto. E lui Oj, non è. 10 giorni, un giorno acqua, visto? Niente condizionere, niente, niente. Finito. Questo è il mio nome. 60 gradi di mrena. Sì, Ok, Al, ok, Al. Ok, Al. E qifsha ropt jo. Ok, FTH, ho capito. Paura, paura. Un guaio qua sopra. Però è una bella donna. No, è una bella donna, Kozak. Ma che cosa bella donna. E andiamo, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Lei tutti i giorni Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. Ej, Na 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 na, ni na ni na no. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. na, na. Lei me ne frega un cazzo. Basta, re, intereson. basta. Basta. Perché la fai arrabbiare? Albanesi, albanesi. Non parla, albanesi Albanesi non no. Non merito albanesi, non merito albanesi. Italia, mashallah. Italia, persona. Rania, No, pure perché albanesi. parlo... Aspetta, Anche Rania, albanesi, lei, anche lei albanesi, parla così grazie. perché niente, niente albanesi là con lei, perché schifo persona. L'Albania tutto visto, non ti piace niente. Perché italiani, perché italiani non ho capito. Fletti italiani. No, albanesi a me piacciono, albanesi Ah, albanesi sì, albanesi va Albanesi bene. good, very, Per very lei good. no, per lei no, lei tutti i no. giorni Rispetto così, albanesi, non va no. bene. Ma che cazzo Eh, dici? Njerëz pas keni këtu për 600 veta me 50 pike, a? A nuk keni këtu për burr? Ore më lem koka su për ta se re, oh! Grazie. Perché non piacciono albanesi? Non ha. Perché No. non ha vai la No, live no, no good, no good, no good. così, No, good così? albanesi. Ha capito? Yes, yes, good, good. No, good albanesi. Almeno io quelli che conosco very very good. Pa e të zemra se s'kena për bok krush. Ja fusti edhe ju ka të bëjmë në qif ujre gallata këtu. O që na qmenet jo. Però nonna, mi capisci quando parlo piano? Però tu sei albanese, non è bello parlare di uomini albanesi così. No, non è bello. Sì. Non lavora in Italia, re, 2 anni, No lavori, no. Merit? 2 anni, Guarda. lavora. Vabbè, io sono marocchina e io non parlo male dei uomini marocchini. Non è garandefi. bello. Qa thote, qa thote? O, kazak, mos u kap me mu, se do Mos të shpërtaj në ID. Do të Rob. shpërtaj në ID. Non e moda ty të kam ku të gjej, që të bëjnë njëri që s'kam ku të gjej. Rob, do të Ty, shpërtaj në ID ty ta dhe do nisi të marr direkt pengë. tezën, e kam Ore, një do të tezën marr si pengë, burr. Po me dhe Direkt atje te fresku, vjen ajo, është e çmendur. Ore, do të marr pengë, o, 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 Ore, caro merr mio. peng ti mu, për O, me shamë caro të shamë. mio. Litigando? O, caro mio. Ej, lei, Rania, lei lavoro Italia. Ore, nuk po them në gjë, i ka ra defit ore, siç i bie daullës ka dhe def. Unë nuk po të shaj. Po them ka lei lavoro Italia 2 anni, def. No lavoro Italia, scusami. I No ka ra lavoro defit, i casa ka mia, shirë motrën, i ka relax. bërë defin. Def No, o no. def. Budall ky, budall. O psikopat. Comunque, sono guai. tanto. E marr peng, me rob shtëpia, di si e merr peng kozakun unë. Mos po Të marrin sheballia dot çuna me që bole do peng do marrësh ti. Ma Do i marr traduzione. ke babje. Unë ju qi motrën dhe këtyre me bole me marr peng, jo, shkërdhej ato gratë ku i kanë. shqiptar. Ja, qi motrën i vras me fëmijë mren, ju qi e Po motrën. çfarë vreti vret ti i lidh më derën me ato momente. O ba. Ja, shkërdhej ro O, bë më goca. ulirur. Ja, Po dere, qi o motrën kozak, ti. po, po, Edhe po, edhe rrema, mintë po, e po, shtëpisë ja po, varros. Terra me si këtë urit morëm edhe Grazie Alessandro. Oran, Orania, lei Chiara! Grazie, Chiara. Je kozak mos e kruj shumë me mua. È troppo arrabbiata Unë questa se kam marrë donna. te, s'kam marrë kot, o mret, unë kam marrë për ikje e sherri. Do me po sherr me nonën, hajde. Bujrëm kur dush. Me rëp shpije i thash tezës më vdekshin rëp. Lëre teze daja, ta je i zoti veti, ashtu Ta t'gjire nis dhe unë tezën, shkruaj me rëp çajën. shpije kush më njeh Gjire për me po dajën. kalam. Lëre. Po Argo, ja, shive ku e nipin. Po zej be, po zej be kalamajt. Bë me i thën tezës time, po s'ti ka heq brekët, me t'i vën majt kokës, më vdek Ma sill familja. tezën, ma sill ere. O rrisë do të vizë o budallaqe po të them. re. Hajde tezë, bujrëm kur dush. Bë me ngju tezja ime, me rëp shpi, po s'ti vuni brekt majt kokës, Ti mos me e kam futur tezën për këto. burreshe? Rëp kam dash me e fut. O, O, po o, bo me i ka caro jote. mio, Çi si o, shkruan caro nipi? mio, po ti Ore, me unë e kam tezën tezë, e kam burreshe? frikër, jam mashkull. O, shok, E myt mona, thot, ja, shi, rëp mona, bë me E, zënë. pa, e, kore, a me tezën burresh, Ore, hajde këtu ti, hajde s'kam këtu ti, dash me i hajde. thënë tezës, s'kam O, dash me i thënë për këtë kozako. Serena Sulën, me ja shqi rracën pjellës, me e kap ajo është e çmen, me nuk pyet. O ti, Me rëp o ti shpije. çuna, o ti çuna, a je ke byth vish vet. O po A të them ke vetëm byth? kaq. Bëme i thënë tezës time, e kam si burrë plako. Hajde vet, burrë. Mona e gritho, si si e njohin, me rob që Mona është shumë e vërë, e njohin krej. Ajo është vetëm për luftë. Ore, unë e kam tezë, jam gjithë ky burrë e kam frikë. Se është e çmen me o plako. Ajo shyqyr që s'na ka ra daj, se do na kishte qi nënën, na kishte marrë në qafë. Shyqyr që s'na ra daj. Po, non cap- oh, chissà, Po ta, po i thash, për kokë kalamajve ti heq brekët i ve e majt kokës, për kokë Le të vinë çuni. vlla, le të vinë. Po më vdek familja, unë po them e kam Ti e tezë, e kam veti, lere frikë. tezën e o caro Ti mio, si hajde komentojnë, veti. është ta kujtojnë se talle mërë. O, Me e rob lere shtëpia. tezën. Kam dash me i thënë për ato Lere Serena tezën, rob hajde qimen vete, bu. me e kap. Po s'kam dash me e ngatruan e me e çu nëpër lezhe varikarin. Për kokë çunit ti heq brekët i ve majt kokës, është ka e rreth burra, i qi motrën Një burra. sekond, a burra. mund ta bëj pyetje tamam? Mund po të them që burra Dakor, te lagja okej. vetë kanë të Okej, merr, nuk e tezja shohin dot. mlef mu. Ty qi rob Po ti ti rref. pse nuk del, dil ti para tezës? Ore nuk rrafun femra, du me të sjell tezën. Po qa, me tezën burrësh ti e qa Po pra, po ç'të rrafun femra? Qa qun mami i ti e. Po pra, sjell tezën ti ve brekët majt kokës, Ti e laj. qun mami me o Mundësi këza. me me rob shtëpi të vjen mrena në shtëpi po të them, ngjo mu. Më ngjo mu po të them se nuk e njeh. Po ky del kokë për shtëpi, po nuk del në shtëpia ky o vlla. Ore, Se ky me dal në shtëpia, ngjo, ngjo. ky dhe marrin Unë me e kam sekonda. lagje më unë, më garderja lagje. O vlla, ngjo këtu. Unë kur nuk merrem me atë se është e çmenme. Na kupton, unë e kam tezë dhe e kam frikë. Bo me i thonë unë asaj, me e marrë në telefon, se Ti më ke do fort. tezë tate frike burrë dhe. Po është e çmen me mor plako, nuk ka rob. Është rob i çmenëm, nuk ka pill motre me u marrë vesh me të. Nuk merresh Qa vesh. qon kaja, qa qon kaja, Po qa mo, bon. a do ta provosh? Po, ma bjerë. Shaje, rueni këtë videon t'ja çoj për Të kokë. shaja, unë nuk ka po shaja, më ke po Po ti. nuk të ka ardh, më vdekt motra, deri në orë 9 10 mrena në shtëpi për kokë djalit. Unë po të zej Po, bella. mreto. O mreto, në gjej sekond, gjo. A je burr ti? Ore, Hajde ty veti. mrena në shtëpi po të them nuk pyet ajo as për policia, as po të them ne kemi Oh, oh, Na ka rënë për pjesë, s'kemi ç'i bëjmë. Oh, caro mio. Qui state parlando con la polizia, carabinieri, Mona, di myt, che cosa no. state Or Mona, parlando? myt Vieni, burra, vieni, jo ka carabinieri, vieni. burra me rob shtëpi e ka rraf. Burra, burra rob. Burra, burra Io me sono musteqe, allergica të ai rraf shpulla carabinieri. të qi rob. Me Oggi rob da fanno shtëpi. poca traduzione qua in Gop. Kështu që rri mos u kruj shumë me mu, Po ti mos e kruj me mua. Guarda, Stanno litigando qua. se po të erdhi ajo, Stanno litigando. ka ardhë Xhebraili, po rri urë, se s'ka TikTok ajo, s'merr vesh nga TikTokat. O, më këzak na na trena, bu. S'po Për dal në kop shtëpi. denarës po të them të Ore, rreth nuk dal burra. mo në shtëpia, unë e kam da me një. Ore, ore, nuk është se po po të bëj presion, se s'kam punë me ty, se më bëj shaka se nuk Eh, ho sjell njëri ty. capito questo me Po la për kokë familjes o nona, bë me të ardhë, më vdek motra ti heq brekët i ve majt kokës. Po le të vinë, Me rob valla, shtëpie. le të vinë. Ok. Ta shoh një herë ketimin e tik me përshtypje Beja më e të mirë. urtë është se Beja La nuk deve ka për këtë presentare punë. allora. Ta shoh edhe një herë ketimin e tik, që thot nona. Ok, Zac. Oranja, lej. Mi, mi presenti tu a tua zia, così divento amica con tua zia io. Sì, tu vieni in Albania io subito. Ok, ok. Perché io non parlo per femmina, cioè che lei lo parlo con me, ha capito? Lei niente, Allora parlo con... presentami tua zia e diventiamo amiche io e lei. Andiamo, Zia usciamo mia, con tua oh zia. mamma mia.